emision mundësohet nga ISP Broadcast. Mbrëma kudo që në ndishtë të ndruar, shikues të dielën Kosova mban rrethin e 2 votimeve. Kryeqyteti Prishtina padyshim që është njëra prej komunave më të rëndësishme edhe politikisht edhe në pikpamje zhvillimore, në pikpamje demografike, në pikpamje të përgjithshme të secilit sektor. Janë 2 kandidat në garë, zoti Përparim Rama, kryetari aktual nga Lidha Demokratike dhe zoti Hajrullah Çeku nga Lëvizja Vetëvendosje. Kam ftuar njërin prej figurave politike të kabinetit Rama, Bekim Brestovci, i angazhuar gjatë në qeverisin e tij. Nuk është se Brestovci merr këtë tupanin elektoral për të folur ashtu kështu, po është merakli i fokusuar i punës, i standardeve kështu me radhë, nuk është se nuk ishte të lashe probleme sektorit i, por do diskutojmë me të. Faleminderit, zoti Brestovci. Kënaqësi që jemi bashkë si gjithherë. Si shihni këto zgjedhje, zoti Brestovci? Po jemi futur në ditët e fundit, do thotë diela është shumë afër dhe jemi në prag kur qytetarit prap po jepet mundësia për të përzgjedhur njërin nga 2 kandidatët të cilët garojnë për kryetar të kryeqytetit. Në fakt kemi një ballafaqim të 2 figurave, të kryetarit Rama, i cili po garon me një vizion të qartë për transformimin e kryeqytetit, tani më me projekte të dëshmuara, me disa prej tyre të cilat veç janë realizuar, disa që janë në mes të realizimit dhe disa të filluara. Do thotë kemi një qartësi rreth asaj se çfarë do kemi në 4 vjeçarin e ardhshëm nga kryetari Rama. Dhe kemi një kandidat i cili në bazë të performancës së treguar gjermëtani, po shifet që krejt garimin e bën duke u mbështetur në forcën elektorale të subjektit të tij politik, të Lëvizjes Vetëvendosje, por fatkeqësisht nuk po shohim ndonjë projekt, ndonjë vizion të tij të qartë se çfarë don të bëj nesër po t'i jepet mundësia që të jetë kryetari i kryeqytetit. Do të kemi një dallim tepër të madh në mes të kandidatëve, mirë po them që edhe qytetari besoj, sidomos qytetari i kryeqytetit, besoj që do jetë vigjilent dhe do e di që cila është e mira e kryeqytetit në 4 vjeçarin e ardhshëm, duke u bazuar, po them, në krejt punën të cilën e ka bërë kryetari Rama dhe brenda 4 viteve që ka qeverisë me kryeqytetin, sepse me të vërtet ka pas shumë prej këtyre projekteve që kanë qenë projekte transformuese, projekte të cilat nuk i kemi pas në qeverisit e mëhershme, por që kanë rrjedhë si ide dhe si tentativë për ta shtyr sa më shumë përpara vizionin e tij transformues të kryeqytetit. Ku ishini përparësitë konkrete të zotit Rama? Po përparësitë konkrete po them i shoh në atë që ai tani më me vizionin e tij veç është i dëshmuar si një figurë transformuese e kryeqytetit. Kemi shumë veprime në 4 vjeçarin e parë, të cilat me të vërtet nuk kanë ndodhur asnjëherë në qeverisjet e mëhershme. E dim që kemi folë mjaft rreth këtyre problematikave që kemi pas blokada, por edhe tentativa dhe më të mëdha se këto blokadat që shihen për ta bllokuar suksesin e kryetarit Rama, sepse të gjithë kundërshtarët e tij politik, të cilët kanë qenë në një farë forme në parapërgatitje për t'i dalë ballë këtë garë elektorale, janë mundu duke e ditur që kryetari Rama është bukur vështirë me pengu për t'i arritur rezultatet e tij, të cilat i ka pas edhe premtime elektorale para 4 viteve, janë mundu pasaj që përmes pengesave të ndryshme që sadopak ta minimizojnë suksesin e tij, edhe pse po them jo që ja kanë arrit në masën që ata kanë pretenduar dhe kështu po them shifen shumë projekte të cilat veç janë në zbatueshmëri e sipër. Unë siç e din edhe pjesa më e madhe e qytetarëve, një kohë kam qenë edhe drejtori i shërbimeve publike, andaj po doja sot t'i përmendja vetëm 3 prej projekteve të cilat janë zhvilluar në drejtorinë e shërbimeve publike, konform vizionit të kryetarit Rama dhe që në një farë forme kanë qenë një revolucion për kryeqytetin, sepse më herët nuk i ka bë asnjë prej qeverisjeve të mëparshme. Ta marrim vetëm problematikën që e kemi pasur me qendrën Tendacak. Do thotë problemi me qendrën Tendacak është një problem nacional. Është një problem i cili e rëndon jetën e qytetarit në çdo qytet, po në veçanti e ka rëndu jetën e qytetarit në kryeqytet, ku kemi pas një pasiguri tepër të madhe dhe kafshime në numër që ka kaluar qindra qytetarë që janë kafshuar vetëm brenda një viti ka qendrën Tendacak. Në anën tjetër kemi pasur një imazh tepër të dëmtuar për kryeqytetin, e shto kësaj edhe pastaj edhe një trajtim jo human ndaj këtyre kafshëve të cilat pa fajin e tyre kanë mbredhur hapësirave publike. Kryetari Rama ka qenë i vetmi me vizionin e tij, i cili e ka ndërtuar
një qendër të veterinarisë, e cila është e para dhe e vetmja publike në krejt Republikën e Kosovës, ka ndërtu një strehimore për strehimin e qenve dhe ka dalë për të kësaj, që është një rast unik dhe i vetëm në krejt, si që duket në krejt botën, ku adoptuesit e qenve subvencionohen me 50 euro në muaj. Të thotë ka qenë një veprim i një strategu, i një vizionari se si mundemi praktikisht me e zgjidhë problemin me qenë të ndacak. Përderisa të tjerët thonin që problemi me qenë të ndacak kërkon një kohë spaku 15 vite për ta zgjedhur, do thotë ky e ka ofruar një praktik e cila ka dëshmu që brenda 2 viteve është problemi i zgjedhshëm. Dhe ne që nga 11 shtatori i vitit 2024, kur është konstituu qendra veterinarisë dhe është funksionalizu pastaj edhe strehimora e qytetit dhe kemi vu në praktik dhënien në adoptim të qenve, ne sot kemi më shumë se 2000 qenë të cilët janë largu nga hapësirat publike, janë trajtuar në qendrat tonë të veterinarisë, kanë kaluar fazën e adoptimit në strehimorën e kryeqytetit dhe të gjithë ata janë dhënë në adoptim. Do thotë, përkundër faktit që ky problem nuk është zgjidhur akoma në tërësi në kryeqytet dhe po vazhdon të punohet në këtë drejtim, ne sot në kryeqytet kemi më se 2000 qenë më pak që bredhin hapësirave publike se sa që kanë qenë në vitin 2024. Do thotë është një sukses i tij dhe një vizion se si mund të zgjidhet një problem madhor që kanë pasur qytetarët. Ta marrim çështjen tjetër me trafikun urban. Do thotë ne e dimë, po kjo nuk ndodh vetëm në Prishtinë, ndodh në të gjitha qytetet e Evropës. Do thotë gjithkund kryeqytetet janë të stërngarkuara me trafik, sepse dinamika e lëvizjes në kryeqytet, sidomos në mëngjes, hyrjet dhe pas përfundimit të orarit të punës, dalet në të gjitha metropolet botërore janë të ngarkuara. Po edhe këtu kryetari Rama veç ka fillu tani më të aplikoj disa prej segmenteve të vizionit të tij se si do jep zgjidhje ngarkesës me trafik. Ne e dimë që për herë të parë në Prishtinë kemi 100 bicikleta publike. Ne tani e kemi edhe një numër të caktuar të trotinetëve që janë vendosur për qytetarët. Ne tani më i kemi 28 kompani për herë të parë të cilat janë integruar në të njëjtin sistem siç është trafiku urban me autobuset e tij, ku të gjithë ata paguhen njëjtë sikur se trafiku urban për shërbimin që ofrojnë ndar qytetarëve me pagesë nga komuna e Prishtinës dhe kemi arritur për herë të parë të kemi një biletë të unifikuar Si të qytetarit. këtë që po e thoni si revolucion në këtë. Tash po duhet të dalë aty. Ku qytetari për herë të parë me një biletë të vetme mund të udhëtojë si me autobus të trafikut urban, si me autobus të operatorëve ekonomik privat, gjë kjo e cila nuk ka ndodhur. E gjithë kjo bëhet për ta bërë më joshse qarkullimin e njerëzve me trafikun urban dhe që në përditshmëri pastaj ata mos detyrohen që të përdorin vetura të cilat natyrisht po e shkaktojnë një trafik. Ka shkuar edhe një hap te kësaj për ta bërë pastaj joshse edhe për qytetarët jashtë Prishtinës dhe kemi thënë që të gjithë ata që udhëtojnë me autobus, nga çfarë do qoftë qyteti, qoftë nga Xhilani, qoftë nga Peja, qoftë nga Mitrovica, nga çfarë do qyteti i Republikës Kosovës, vjen në stacion të autobusave dhe mund biletën që e kanë nxjerrë deri në Prishtinë ta konvertojnë në biletë të trafikut urban dhe pastaj pa pas nevojë për pagesë shtesë të qarkulloj me të njëjtën biletë. Si model për ta shkarkuar trafikun. Kjo është krejt si model, është njëri nga Është në Gjermani kështu? Është jo. Do thotë edhe kjo është një vizion i kryetarit Rama. Do thotë është një vizion i tij i cili shkon përtej metodave të cilat ndoshta i kanë edhe shtetet më të zhvilluara demokratike. Kjo është vetëm një segment nga të gjitha ato segmentet të cilat kryetari Rama ka parapa dhe parashef t'i marrë në drejtim të zbutjes së tollovive që shkaktohen në trafik. Tani më i kemi edhe parkingjet Parkun Rajt, të cilat po ashtu ofrojnë një mundësi që qytetarët të cilët nuk duan që domosdoshmërisht të hyjnë me veturë në tollovi dhe pastaj të kenë një kost të lartë për ta parkuar veturën, sepse e dimë që një orë parkimet në kryeqytet e ka një kost të vet, mund të parkohet në hyrjet të qyteteve, e kemi në Veternik, e kemi tani nga hyrja prej Fushë Kosovës, e kemi në Bardhosh nga hyrja prej Llapit, ku qytetarët mund të parkohen dhe të shërbejnë me transportin publik, pastaj dhe të kryejnë punë tërë ditën në Prishtinë dhe të kthehen prapë te vetura e saj. Do thotë janë disa elemente të cilat nuk kanë qenë asnjëherë në Prishtinë dhe që po ndodhin tani si vizion i kryetarit Rama. Shto kësaj pastaj edhe atë që për herë të parë edhe në sektorin e menaxhimit në veturinave, e dimë që në gjysmën e dytë
të vitit 2024 është bërë një përmbysje asaj tabus që ka ekzistuar, që nuk ka mundësi Prishtina të jetë e pastër. Ne kemi dëshmuar menjëherë në fazën në gjysmën e dytë të vitit 2024 që Prishtina mund të jetë e pastër, bile që Prishtina mund të jetë njëri ndër kryeqytetet më të pastra në region. Dhe kemi filluar menjëherë me pajisjen e lokacioneve kontinjer të ri, do thotë në vitin 2024-2025, përafërsisht kemi shpërndarë më tepër se 4000 kontinjer, ku qytetarët kanë mundësi pasaj të hedhin mbeturinat e tyre, dhe siç e dinë qytetarët në vitin 2024 patëm angazhuar dhe një operator ekonomik privat, i cili në masë të madhe e krijoi një imazh krejt tjetër për kryeqytetin dhe arriti ta dëshmojë që mungesë e krejt asaj çfarë shohim në kryeqytet me mbeturinat është sepse ka qenë e mbështetur i gjithë aktiviteti në grumbullimin e mbeturinave në një ndërmarrje publike e cila fatkeqësisht nuk ka qenë në mundësi për ta ofruar shërbimin në kohë. Po, ne fatkeqësisht kur po flasim për bllokadat, me të vërtetë po flasim për disa tentativa, të cilat disa janë realizuar, disa kanë mbetë vetëm në tentativë për ta penguar vizionin e kryetarit Rama për të arritur qëllimet maksimale. Ne jo që jemi ndalur për kundër blokadave që janë kriju dhe për kundër tentativave që i kanë kriju për të na bllokuar, dhe ne në momentin kur e bëm një përmirësim të jashtëzakonshëm në menaxhim të mbeturinave, kur Prishtina mori një pamje krejt tjetër, kur për herë të parë filloi pastrimi i lokacioneve, pastrimi i kontinjerëve, furnizimi me kontinjer të ri, dhe ne pastaj shkum për te kësaj dhe iniciuam një procedurë që Prishtinën ta ndajmë në 6 njësi, në 6 pjesë, ku ndërmarrja pastrimi do ishte njëra nga kompanitë që ofron shërbim dhe do i kontraktonim edhe 5 kompani tjera private, sepse në bazë të analizave që ne kishim bërë, kishim konstatuar që për ta mbajtur Prishtinën pastër dhe për ta kryer shërbimin në kohë nevojiten spaku 51 kamion dhe hapëm një procedurë tenderimi për këtë çështje. Ndodhe që nuk e kishte prit kërkush, do të morë një iniciativë prej asamblezëve të opozitës, të Partisë Demokratike të Kosovës, të mbështetur prej lëvizjes vetëvendosje dhe e bën një plotësim ndryshim të rregullorës, e cila është një çmenduri sepse është komplet në dëm të qytetarëve, në dëm të kryeqytetit, në dëm të mjedisit, dhe na e hoqën mundësinë e angazhimit të operatorëve ekonomik privat. Dhe për ta pamundësuar pastaj te kësaj çfarë do qasje të komunës në menaxhim të mbeturinave, edhe taksën për grumbullimin e mbeturinave të cilën e inkasonte komuna, si mjet i buxhetit vetanak pastaj për të kontraktuar të tjerë për të kryer këtë shërbim, ja deleguan ndërmarrjes pastrimit. Që i binte, bukfalisht me thënë për ta kuptuar secili qytetar, sot nëse ndërmarrja pastrimi ka edhe vetëm 5 kamion në dispozicion për të ofruar shërbim, ne nuk kemi mundësi si mas kësaj rregullore që të angazhojmë operator ekonomik privat për t'i ofruar për t'i ofruar shërbim qytetarit. Vulën politike e mbajmë vetëm te ata qytetarë të cilët nuk janë akoma të informuar për ndodhjet që ka ndodhur, sepse përgjegjësia nuk është jona për kërcënimin mjedisor. Sepse ta themi kështu. Ajo çfarë mund brengos tepër shumë është fakti që asamblezët nuk e kanë akoma të qartë që ata janë të deleguar të popullit, të deleguar të votuesve. Dhe si të deleguar të tyre, sepse janë zgjedhur me votën e qytetarit, në rand të parë do të jenë në mbrojtje të interesit të qytetarit e jo në mbrojtje të interesit të subjektit politik. Sepse të gjitha këto veprime janë vënë me direktiva të subjekteve politikë. Unë kam negociuar për ta ndryshuar rregullorën për menaxhimin e mbeturinave, në mënyrë që prap ka shkaktuar një natyrisht të bllokohet pak a shumë arritja e atij efekti që ne kemi pas synim për vitin 2025 që Prishtina të jetë kryeqyteti më i pastër në region. Do thotë në pamundësi ky synim u frenua nga oponentët. Nga oponentët, nga dy subjektet politike të cilat kanë qenë opozitare, mirë po që fatkeqësisht e kanë bërë pastaj në këtë periudhën e fundit të qeverisit e kanë përbërë shumicën në asamblenë komunale. Po them, unë kam negociuar edhe me asamblesë të partive opozitare për të mos ndodhur diçka e tillë sepse dëmtohet kryeqyteti dhe dëmtohet qytetari. Dhe përgjegjja e tyre ka qenë në qëndrim politik. Dhe pyetja ime ka qenë me automatizëm, po ju nuk jeni të deleguar dhe të emëruar nga partia, sepse drejtarët janë të emëruar, të deleguar nga partia, të emëruar nga kryetari. Por asambleisti
ka arritur ta vije në asamble drejt për ta së drejti. kuptoni asnjëherë si është e mundur kjo. Jo, absolutikisht, sepse kemi pas faza të ndryshme kur me të vërtet vendimet në asamblenë komunale kanë qenë kundër vullnetit qytetar, kundër të mirave Me qytetare. kë po garron Rama konkretisht? Me zotin Qeku apo me zotin Kurti? Unë mendoj që po garon me zotin Kurti, po garon me lëvizjen vetëvendosje, sepse siç e thash në fillim të intervistës, zotëri Hajrullah Qeku fatkeqësisht nuk është duke prezantuar një vizion të tij për qeverisjen e kryeqytetit për 4 vite të ardhshme, por po vrehet qartë asaj që komplet angazhimi i tij në këtë garë elektorale është i bazuar vetëm në forcën politike elektorale të subjektit të tij lëvizjes vetëvendosje. Dhe nuk është e çuditshme që pikërisht Hajrullah Qeku është kandidat për Prishtinë. Se e thu këtë? Sepse e dim që gjatë qeverisjes Rama, blokadat më të mëdha për të pamundsuar suksesin e jashtëzakonshëm, sepse po them fatbarësisht nuk kam rri atë çfarë kanë dëshiruar, çfarë kanë pretenduar, janë bërë pikërisht prej Hajrullah Qekut si ministri i kulturës. Siç është aludimi për ndryshimin e rregullore nga vetë ministri. Po e pam, është shmenduri, është është shmenduri edhe nuk di si do e shohin qytetarët, por besoj që ta përmes shohin një neni nga prizmi i njëjtë. është Në nënkalimi rrugës Hakim Ramadani është një projekt i cili do duhet të ndodhte, edhe duhet të ndodhë dhe do ndodhë në qeverisjen Rama 2. Mirë po të bëj një veprim të tillë një ministër për ta penguar një projekt dhe të është i gatshëm brenda pak muajve t'i shtoj rregullorës edhe një nen të veçantë i cili e pamundson ekzekutimin e një projekti të tillë në interes të qytetarëve, kjo flet humbi Rama nga Prishtina projektin. Jo, më ka humbë Prishtina, sepse Roma do e realizoj projektin. Mirë po qytetarët do kishin mundësi ta shijonin atë projekt shumë më herët se sa që do e shijojnë, po mos ishtin blokadat e Një vepër e tilla. rëndësishme arkitektonike. Do të thotë, bëhet një veprim i tillë, siç ka ndodhur me rregulloren për menaxhimin e mbeturinave, kur e panë që ne po rrugtojmë suksesshëm në drejtim të arritjes së qëllimeve tona për Prishtinën, kryeqytetin më i pastër në region, dhe e kemi një vizion dhe një strategji të qartë, atëherë ndodhe për çfarë nuk do kishte menduar askush që një grup, 2 grupe të asamblesë komunale marrin veprime të tilla, të cilat i atakojnë drejt për së drejtë interesat qytetare. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me këtë rregullore. Do thotë ka fut në një akt nën ligjor një nen të veçantë i cili është bllokues. Vetë neni është bllokues. Do thotë vetë përgatitja e gjitha këtyre veprimeve, qoftë në rrugën Shamil Hoxha, qoftë në sheshin Gjergj Bush, qoftë në rrugën Hakim Ramadani, dhe pikërisht të gjitha këto veprime të cilat janë bërë nga një person i cili tani garon për ta marrë kryeqytetin, flasin besoj mjaftueshëm që të gjitha Bllokuesi i kryeqytetit mban emrin Hajrullah Qeku thu. Patjetër. Dhe ne po Si vrej, është e mundur kështu? po është e mundur sepse po e dëshmon praktika. Ne kemi sheshin Gjergj Bush, i cili është një e mirë e madhe për kryeqytetin, sepse do i jep frymari kryeqytetin në rand të parë, do e përmirësoj krejt atë çështjen e optike në atë zonë, do jetë në shërbim të qytetarëve dhe do thirrësh pastaj në disa monumente kulturore të cilat gjajse po atakojkan për shkak që ne po heqim asfalt dhe po shtrojmë kubza dhe po japim një shije asaj zone, dihet që është një tendencë vetëm për ta bllokuar një projekt i cili natyrisht do sjellte edhe pojina elektoral për kryetarin Rama. Të njëjtën gjë e kemi në një rrugicë që quhet Shamil Hoxha, e cila është paralel me rrugën Recep Luci, e cila fatbarësisht ka përfunduar, po edhe një prej projekteve i cili me të vërtet do duhet të ishte shtytje prej qeverisë që të realizojë sa më shpejt në interes qytetarëve, bllokohet pikërisht prej të njëjtit person i cili tani është në garë për kryeqytetin. Dhe këtu kemi dyshime të bazuara në fakte të mjaftueshme që të gjitha bllokadat nuk janë bllokadat të cilat janë bërë për shkak të çështjeve procedurale, siç munduohet të argumentoj zotëri Qeku, por janë bërë të qëllimshme për të minimizuar sadopak rezultatet e kryetarit Rama dhe për ta pasur ky pastaj një qasje pak më të lehtë për të garuar në këtë garë elektorale. Po të ishte Rama në vetëvendosje, si do dukej sot me vizionin e tij Prishtina? Unë mendoj që zotëri Rama është aty ku ai e ka ndjej
vetën që Po të ishte një situatë, po them, që duhet ato të zbatohej, a do t'i kishte këto probleme? E ka thonë zotëri Rama vetë që në një takim që ka qenë dikun me kryeministrin Kurti, që i është thënë që nëse donë me të avancu projektet, atëherë duhet t'jesh me neve që është një çmenduri, thuhet për një njeriu i cili ka një pozitë lartë shtetërore dhe i cili do duhet ishte i njëjtë për të gjithë, sepse ne them në radhë të parë, në momentin që e veshim petkun institucional, duhet të zhveshim nga petku partijak, sepse nëse do të mirësh me punë të partisë, urdhno dhe merr detyra vetëm në kuadër të partisë, nga ai moment që e ul në institucion. Nuk pati sukses peshkimi politik i Kurtit. Ke vesh petkun institucional, atëherë duhet jo, absolutikisht jo, sepse kryetari Rama nuk do pranonte asnjëherë në jetën e tij të ketë një mendim të uniformuar. Dhe ne e dim që për të qenë bashkë me zotëri Kurtin, ti duhesh edhe të mendosh si ai, do të thotë është një mendim i uniformuar, i cili njerëzve profesionist nuk i shkon asnjëherë për shtati. Kryetari Rama do ta ketë hapësirën për ta zhvilluar, themi kështu, lojën e tij dhe për të zhvilluar ato synimet e tij dhe vizionin e tij që e ka, këtë e ka gjetë më së miri në subjektin politik, përmes të cilit ka garuar edhe herën e parë dhe po garon edhe herën e dytë. A shi një arsye dyshoni që Kurti u hakmer në zotit Rama, me qenë sa ai nuk shkoj kur Kurti eftoi të jetë pjesë e partisë së tij, me qenë se polemika pat midis zotit Rama, midis juve si kabinet, gjithë në shësime që qeveria po u blokon gjitha investimet strategjike kapitale, në nozën e brendshme, në nozën e jashtme, në investime tjera përcjellëse e kështu me radhë, dhe patëm një deklarat këtyre ditë që dha zoti Kurti, kur tha, nuk meritojnë mbështetjen ata kryetarë që vjedhin, dhe edhe cila ke fjala tjetër. Po, e para punës është që zotri Kurti, të gjithë ata që s'kanë qenë me te, i ka pa të drejtë si kundërshtar. Do thotë duke filluar prej figurave tjera politike që i kemi pas në pozita, qoftë presidenti Thaçi, qoftë Kadri Veseli, qoftë Ramush Haradinaj, qoftë Fatmir Lima, e të tjerë, do thotë ai e ka të ndërtuar mbi këtë filozofi qëndrimin ndaj të tjerëve, ose je me mu, ose je kundërshtar, që në fakt nuk do duhet ishte kështu, sepse fundja fundit pluralizmi politik nuk e ka një synim të tillë. Për atë jemi shoqëri demokratike, shoqëri me një pluralizëm politik, ku secili i përket një subjekti, secili e ka një përkatësi politike, natyrisht kë jemi parti me anim djathtist dhe majtist, po në fund të fundit kur bëhet fjalë për interesa kombëtare dhe për interesa shtetërore, nuk do të bëhemi pengesë për njëri tjetrit, po duhet ta ndihmojmë njëri tjetrin për të avancuar, sepse kemi edhe shumë punë për të bërë, sepse jemi shteti më i ri në Evropë. I shef si kundërshtar, mirë po kjo çfarë ka thënë në lidhje me buxhetin është prapë po them një papjekuri politike, e pikërisht ta dëgjosh që thuhet nga një kryeministër, sepse e dim që nuk do doj as të mendoj që të ishte një gjë e tillë në vendimarrjen e tij. Është qytetari ai i cili me taksën e tij e krijon buxhetin. Do thotë shteti nuk krijon hyra të tjera përveç prej taksave të cilat mirë nga qytetari. Dhe pastaj të presupozosh që ti e ke të drejtën ta mbash buxhetin në dorën tënde dhe ti të vendosësh se kujt do i japësh buxhet dhe kujt do i pengosh. Do të japni atyre që punojnë, edhe që nuk vjedhin. Po janë krejt organe tjera kompetente të cilat mirën me çështje të aferave korruptive nëse ato ndodhen dikun, janë organet e hetuesisë dhe organet e drejtësisë, nuk është çështje që me cilën duhet të mirret kryeministri, sepse nuk është në verdiktin e kryeministrit të mendoj që a ka dikun korrupsion apo s'ka korrupsion, dhe në bazë të këtij perimetri pastaj të caktoj që kuj po jep buxhet e kuj s'po jep buxhet, do të është tejkalimi të gjitha kompetencave edhe ligjore, po edhe morale etike ka një kryeministër. Vetëm të dëgjohet një gjë e tillë është do thotë e madhe. Pastaj edhe kjo pjesa tjetër, kush punon e kush s'punon. Ne kemi realizuar, në qeverisjen Rama është realizuar buxheti më tepër se çdo herë në histori të Prishtinës. Do thotë ne i kemi thyr limitet e realizimit të buxheteve. Natyrisht i kemi pas disa bllokada të cilat po mos teshim ne do e realizonim edhe më shumë gjatë këtij 4 vjeçari. E dim vetëm rrugën A. Rruga A ka shku në procedurë gjyqësore, rruga Gjimxhema ka shku në procedurë gjyqësore, sipas një ankese që është bërë nga motra e fitore pas sullit.
Dhe ne kemi fitu landën, dhe ne kemi vazhdu pastaj me punimin në rrugën A, mirë po kemi humbur thuajse një vit duke u përballë me një procedurë gjyqësore, të cilën ankuesit e kanë ditë qysh në fillim që nuk ka kur gjë në atë aspekt, po tentativa ka qenë vetëm për ta bllokuar. E kemi çështjen e buxhetit me cilën po mirëmi, që ndoshta jo secili qytetar arkëtimin e tatimin pro, nuk mund ta ekzekutoni një kategori të hyrave që ndoshta jo secili qytetar i komunës Prishtinës e din se çfarë ka ndodhur me buxhetin. Ne do të thotë 3 herë në asamblenë komunale kemi nxjerr buxhetin për votim. Dhe që të 3 herët nuk ka pas miratim nga asamblesë e opozitës. Herën e tretë, 2 asamblesë të lëvizjes vetëvendosje kanë votuar për buxhetin. Dhe me siguri u kujtohet qytetarëve një skenë në asamblenë komunale, kur udhëheci i asamblesëve të lëvizjes vetëvendosje çon dhe e shkul mikrofonin e kryesuesit të kuvendit komunal nga mblefi që kaloi buxheti. Vend që të kemi dëshirë për të kaluar buxheti, sepse buxheti ju rikthehet qytetarëve përmes investimeve që bëhen nga komuna, do thotë shpreh një mlef të tillë pse u mor një vendim për të kaluar buxheti dhe për të kaluar një instancat pastaj e nivelit qendror për të vendosur. Dhe ne e kaluam buxhetin në një afat kohor i cili parashifet, sepse ne brenda muajit dhjetor të vitit 2024 e kaluam buxhetin. Po të kishte vullnet gjatëjetore qeveria mund të dhe po të kishte vullnet, i cili fatkeqësisht jo që s'pati vullnet, po pati destruktivitet dhe veprime të qëllimshme për mos ta miratu buxhetin dhe për ta kaluar në legjislaturën e re të cilën zotëri Kurti prap nuk arriti ta bëj, ne sot do ishim me buxhet. Ne kemi funksionuar vetëm me alokim të mjeteve me 1/12 e buxhetit të vitit paraprak. Do thotë as një projekt i ri i parapar për vitin 2025 nuk ka qenë në mundësi për të financuar. Do thotë ne kemi funksionuar për gjitha projektet që ndalë. Për gjitha projektet të cilat kanë qenë projekte të vitit 2025. Dhe vullën e këtij bllokimi e mban qeveria Kurti. Sepse qeveria Kurti po të donte kishte me pas mundësi me avancu qysh në legislaturën e mëhershme, me çun komisione. Për cilën arsye? Cila mund të jetë arsyeja racionale për të? Po them, arsyeja racionale është tentativa që përmes blokadave, përmes tentativave të tilla ta bllokojnë në një mas suksesin e qeverisjes Roma. Sepse kanë pasur që ky njeri është i pandalshëm në realizim të projektit. Ky njeri ka një elan të jashtëzakonshëm të punës. Ky njeri ka një motivim tepër të madh të punës, është tepër i përkushtuar ky dhe i tërë kabineti i tij. Dhe kur kanë pasur që është i pandalshëm në realizimin e projekteve dhe kanë ditë që garën për Prishtinën në mandatin e dytë do e fitoj shumë lehtë, atëherë kanë pretenduar që përmes këtyre blokadave sa do pak ta minimizojnë efektin që kemi mujt me arrit brenda këtij 4 vjeçari. Po ndjeni zhurmën e daullëve apo jo për të dielën? Po, ne nëse s'ka zhurmë daullëve, s'ka pritje për fitore. Jo, ne jemi shumë të sigurt në fitoren. Dhe jo duke u mbështetur në optimizëm bosh, por duke mbështetur me të vërtetë në atë çfarë po përjetojmë çdo ditë në takime me qytetarët. Natyrisht që në garën e parë vota e qytetarit është e shpërndarë edhe në për disa subjekte tjera politike, sidomos vota neutrale të gjithë atyre qytetarëve që nuk kanë përkatësi politike, mirë po e them prap, qartazi. Shumica e qytetarëve po e kuptojnë në përditshmëri që në garën për kryetarin e kryeqytetit kemi 2 kandidat, ku njëri kandidon, garon me një vizion të qartë transformues për kryeqytetin dhe një kandidat i dytë i cili krejt garimin në mbështet në forcën elektorale të subjektit të tij politik, por nuk po ofron asgjë për kryeqytetin. Andaj jemi shumë të sigurt që mes këtyre 2 versioneve, zgjedhja më e mirë për qytetarin është versioni i parë, kryetari Rama dhe vizioni i tij transformues, dhe duke u bazuar në këtë e kemi shumë të ditur që dita e diel do e sjell fitoren, konfirmimin e fitores së dytë të kryetarit Rama. Si do duket Prishtina e 4 viteve të ardhshme? Kur erdhi Rama, kur fitoi në mandatin e parë, tha mu me tunë 2 mandate për një transformim të plotë Prishtinës. Ky lloj transformimi në polemikat dhe debatet që keni me zotin Kurti. Sa bllokuan këtë kohë, këtë periudhë premtuese për kryeqytetin? Po them tentativat për ta bllokuar kanë qenë 18.
të arriturat në blokadë nuk janë qaq sa që kanë dëshiru për ta bloku, sepse po them kryetari Rama është edhe një njeri që din të i kaloj barierat, din të merr edhe rrezik mbi vetë dhe të i kaloj ato guraleca që i vehen rrugë si pengesë për të realizuar. Transformimi i kryeqytetit nuk nënkupton vetëm transformimin në infrastrukturë. Transformimi i kryeqytetit shkon shumë përtej kësaj. Ne e dim që kemi pas veprime transformuese edhe në sektorin e shëndetësisë, ne kemi pas veprime transformuese edhe në sektorin e arsimit, e dini që është filluar për herë të parë në historinë e Republikës Kosovës mësimit tërditor në disa shkolla dhe kjo do vazhdoj. Ne kemi vepra madhore të cilat janë bë edhe në kulturë. Ne e dim që është tani më përfundimisht është vendosur që festivali Sani Hill të mbetet në Kosovë, në Prishtinë, përkundër tentativave që ka pasur që të shkojnë në Tiranë, të shkojnë në vende tjera. Do të thotë një transformim i rrënjësishëm i të gjithë sektorëve. Ne i kemi edhe lojrat mediterane të cilat do mbahen në vitin 2030 ku është një arritur e kryeqytetit, pavarësisht që është tentuar dhe tentohet tutje që këto merita t'ja dedikojë dikush nivelit qendror, mirë po ka qenë merit e kryeqytetit. Do thotë ka transformime në të gjitha sferat. Ne e di përfundimisht që Prishtina në vitin e ardhshëm, sepse prap do i qasemi që të bëjmë plotësim ndryshimet e rregulloreve, të cilat neve na lanë duart e hapura për të zhvilluar vizionin e tonë për Prishtinën, kryeqytetin më të pasur në region, është i pandalshëm. Ne do e kemi një trafik urban tani më të dizajnuar në stilin e ri, siç e ka prezantuar kryetari Rama, i cili do jetë joshës për qytetarët dhe praktik për qytetarët për të shërbyer me trafikun urban, që për çdo ditë kemi sa më pak vetura në kryeqytet, sepse sa më pak vetura në kryeqytet e kemi ajrin më të pastër, kemi më pak kosto edhe për vetë qytetarët, me kontratat të cilat janë lidhur me 28 operatorët ekonomik privat. Këta janë të detyruar që brenda vitit 2026 ta ndrojnë flotën e autobusëve, kështu që do kemi autobus më shumë që janë modern, do kemi më tepër autobus elektrik, do thotë për ta përmbledhur krejt këtë, Prishtina do jetë shumë më e jetueshme se sa që mund të paramendohet me çfarë do të qoftë personi tjetër i cili do i printe eventualisht Prishtinës në 4 vitet e ardhshme. Për parim Rama është, unë jam politikisht jam neutral, do thotë nuk i përkas asnjë subjekti politik, jam ofruar me kryetarin Rama, qysh në fillim të qeverisës së tij, nga vullneti për të qenë afër tij, por në mbështetje të vizionit të tij tepër të qartë transformues. Një pjesë të madhe të jetës time, do thotë gjysmën e jetës time e kam kaluar në Evropë dhe e di çfarë do të thotë dhe e di vlerën e një njeriu me një bagazh të tillë profesional dhe me një përkushtim të jashtëzakonshëm, e në veçanti me një atë dashuri të madhe për vendin, po në veçanti për Prishtinën. Ne e dim që kryetari Rama në muajt e parë të marrjes së mandatit si drejtues i kryeqytetit e ka sjellë edhe familjen e tij nga Londra dhe ata jetojnë bashkë me të në Prishtinë. Unë mendoj që është një rëndësi tepër të veçantë kur fëmiu vjen prej shkollës dhe t'i referon problematikat me të cilat ballafaqohen bashkëmoshatarët e tij. Është ndryshe nëse një fëmijë joti si lider jeton në vendin ku ti e drejton dhe i ndjen me bashkëmoshatarët e tij problemet dhe t'i rrëfen për çdo ditë, është ndryshe nëse ai jeton ta themi në Norvegji, sepse janë dy parametra. Prishtina si duhet të domosdoshmërisht figura zotit Rama. Domosdoshmërisht. Unë jam i pasionuar mbas vizionit të tij dhe e di sepse e njoh veten mirë, nuk do rreshtohesha asnjëherë, po të mos isha tepër i bindur që vizioni i tij është e mira e kryeqytetit. Pati një qasje krejtësisht po them të papritur, por një qasje konstruktiv në raport edhe me grupime tjera, me historinë, me trashëgiminë e këtij vendi, me luftën e UÇK-s, nuk heziton fare si figurë politike, po e ndërton shtrat një politikani Rama që nuk sheh bariera nga polemikat e historisë e kështu me radhë. Është një vërtet e madhe. Mbështetje pa asnjë lloj hezitimi, zotin Thaçi, Veseli, Krasniqi, gjithë ata që po gjikohen atje, ka qëndrim qartë për kauzën e luftës për liri, nuk heziton fare të rreshtohet dhe ka krijuar një raport, ka krijuar një figurë të mirë pritur, për thënë, edhe të kampi
Është e vërtet e madhe, kryetari Rama nuk ka asnjë relacion me askën të ndërtuar mbi urrëtitjen. Pa ngarkuar. Dhe askë nuk e shef si kundërshtar. Do thotë dëshira e tij më e madhe është të bashkëpunoj me të gjithë. Natyrisht e ka një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe një konsiderat tepër të lartë për vlerat kombëtare, sidomos për vlerat e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ne jemi të vetmit dhe të parët që në kuadër të kabinetit të kryetarit Rama është kriju zyra për shoqatat e dalura nga lufta dhe funksion në kuadër të kabinetit kryetarit Rama. Kemi pa që ka qenë mbështetës edhe i protestës që është organizuar në Prishtinë, pastaj edhe i protestës që është organizuar në Tiranë, ka qenë bashkëpjesëmarrësi të dy protestave personalisht si në Prishtinë si në Tiranë. Do thotë kjo flet mjaftueshëm për një figurë unifikuese e cila i duhet Kosovës, i duhet vendit. Dhe unë mendoj që modelin e tij duhet ta përcjellin edhe politikanët të tjerë, sepse po them ne mund të kemi dallime politike, është krejtësisht e qartë. Por vlerat kombëtare dhe vlerat shtetërore janë sublime dhe mbi te nuk duhet të shkelim asnjëherë. Është e paqartë që ne akoma kemi oponent politik në struktura të larta shtetërore, të cilat në një farë forme akoma nuk e kanë dëshmuar edhe dashurinë për shtetësinë e Republikës Kosovës. Akoma pretendojnë që zgjidhja jonë më e mirë është bashkimi kombëtar, që unë mendoj që kjo është më e tejkaluar, sepse ne tani më jemi shtet. Kur ne kemi kërkuar një gjë të tillë, nuk kemi qenë shtet dhe as që kemi ditur të mendojmë që mund të bëhemi shtet. Do thotë ka disa elemente të cilat janë populiste dhe neve nuk na vjen populizmi. Këtë desha ta them. Neve na vjen çësje konkrete, punë konkrete, pragmatizëm dhe realizim i projekteve të cilat i kemi para vetes dhe natyrisht me këtë besoj që do e kemi edhe një mirëbesim edhe nga bashkëpunëtorët tonë që janë ndërkombëtar, pastaj që janë domosdoshmëri e madhe për t'i pasur në mision të përbashkët që Kosovën ta çojmë përpara, sepse Kosova e ka fituar lirinë, por ne kemi akoma nevojë për një zhvillim ekonomik të cilin fatkeqësisht nuk e kemi dhe mund ta arrijmë vetëm me njerëz vizionar, siç është kryetari Rama. E fundit, si do duken sektor strategjik të Prishtinës në mandatin e dytë nëse fiton zoti Rama, ambienti, zhvillimi i sektorit privat, çësat që do të keni ndaj trafikut konkretisht në periudhat, si do të duken çështja mbeturina, çështja e zhvillimit të një Prishtinë tjetër, ka të çkoj Prishtina me ju? Mund të më mbani për fjale. Po. Sepse po e them vetëm atë çfarë besoj, duke u mbështetur gjithherë në vizionin e kryetarit Rama dhe gatishmërinë e tij për punë të madhe. Prishtinë në 4 vjeçarin e ardhshëm do e kemi kryeqytetin më të pastër në regjion, sepse kemi një strategji, një koncept të qartë të cilin tani më vetëm duhet ta zbatojmë. Prishtinën me projektin e fundit i cili ka filluar të implementohet dhe qytetarët po shohin punime kudo në të gjitha rrugët e Prishtinës do e kemi më të ndriçuar se kurdoherë në historinë e saj. Prishtinën do e kemi me një infrastrukturë më të avancuar se kurdoherë Gjermëtani dhe do e kemi një lehtësi në trafik, sepse, siç e thash, i përmenda vetëm disa nga elementet të cilat i ka kryetari Rama në vizionin e tij për t'i dhënë zgjidhje kësaj problematike. Prishtinën do e kemi pa qenë ndacak, Prishtinën do e kemi me mësim tërditor në të gjitha shkollat e Prishtinës, Prishtinën do e kemi me spitalin e kryeqytetit dhe me shumë projekte tjera infrastrukturore të cilat do e lehtësojnë jetën e qytetarëve do ta bëjnë të duket si do e bëjnë më të jetueshme dhe do i japin një kohje të një metropoli evropian. Kjo do jetë Prishtina me qeverisjen Rama 2. Vlesovësit, falenderoj për kohën që ishim me mua. Kënaqësi që ishim bashkë. Lutem. Faleminderit shumë dhe juve. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.